Komponente kanë ndikimin e tyre dhe janë faktor shumë adekuat në pastaj kur ndërton karakterin, sepse ato gra të malësive kanë qenë shumë të mbyllura, të shtypura, e kanë pas rolet e tyre të determinuara në shoqëri, si çka bëjnë, kështu që Nisani përbashkët që unë e kam njëjtë me Luanën, me karakterin është që jam rebele, dhe ajo shumë rebele. Ajo gjithmonë e lufton të kundërtën, domethënë mos tjetë shtypur, dëshiron me mësu me lexu, me mësu me shkrujt, me qene pavarur, me pas mendimin e saj, edhe thjesht i sfidon gjana cilët ajo mendon që janë të paduhura ose gjana që janë që shtypen. Dhe rrjedhimisht në atë kontekst e bën edhe një lloj revolucioni, ta themi, sepse në fund filmit e shoh që gjenerata të fëmijëve dhe vajzat e reja dhe djemtë e ri luajnë së bashku. Pra, gratë janë shtylla e familjes tone dhe shoqërisë tone, nuk bën me harru çfarë lloj fuqie, forca dhe ndryshimi sjellin në shoqëri, në familje, në jetë. Dhe filmi ngërthan shumë elemente të tilla dualistike. Për mua ka qenë shumë e vështirë, sigurisht me hyrë në një karakter të tillë. Kemi studiu për periudhë shumë gjatë. Filmi kemi zhru për 3 muaj komplet, do me thonë zhjirimet e verës dhe dimi, kështu që ka qenë një proces që ka pas nevojë me pas shumë përqendrim, shumë koncentrim, shumë sakrificë, shumë punë, shumë përgjegjësi. Është barre madhe dhe po unë e kom qatë sa ka pas elemente sfiduse, ka pas edhe momente që i kom kalu me lehtësi, sepse kanë ardhë si rjedhoje pregatitjes të madhe që e kom bërë, pastaj edhe me ekipin, kastën e filmit, aktorëve cilët janë fantastik, edhe ka qenë një punë shumë e mrekullueshme që e kemi bërë. Kështu që për mu është që aty i kom derdh krejt emocionet. I kom lonë në set, mas asaj kom të nëzdu me pas mi marrë me vete si në shumë të randa, apë më kuptan. Jesh ku me audicion, apo jo, Orina? Qarë pritje ke pas, kur je nisë në një audicion për një rol të tilë? Edhe sa ke ditë, në fakt, për historinë e burneshave shqiptore? Kom ditë se unë e kom studiu kanunin edhe mama të, e mbajnë men prej shkollës së mesme, dhe thjesht kom kërshërit madhe për historinë. E një shumë mirë edhe du me njoftë, edhe besoj që këtë aktorët edhe aktoret duhet me qenë të gjithanshëm, duhet me qenë enciklopedi, sepse nëse e lunti doktorin, së mund është mi vnu vetësyzat edhe e kala, duhet me hymë a thellë, po audicioni kanë qenë 300 persona, edhe për rolin kryesor, edhe për rolin tjera, dhe ka qenë, në më thonë, në tri faza, njerë në Prishtinë, pastaj në Tiranë, dhe pastaj e komarë rolin, kemi prit me urgjata, por që bujarje ka pa potencialin, e i kom thonë direkt, s'ka këtu burnesha tjera, edhe unë jam shumë e afërt me njerës, edhe e majnë men, kur kom hynë audicion, jëmë konë e vetëmja, që i kom thonë, a jeni mirë, a jeni lodha, e ka pyti kushtën ditën, a jeni lodha, sa ta gjithë ditën me aktore dhe se cili hynë me bo punën e vetë, e i kom këthynë atë pikën zero, dhe ta shë, okej, hajde ta.